Dhe për të folur më shumë mbi zhvillimet e fundit si dhe situatën në të cilën ndodhet opozita, të flasim tani me kryetaren e Partisë Demokristiane, zotin Nardo Ndoka. Mirëmbrëma, zotin Ndoka. Mirëmbrëma, faleminderit. Atëherë, si e lexoni ju betejën e zotit Berisha me drejtësinë ditët e fundit dhe apo sjell kjo në fakt kosto për gjithë opozitën ndërsi? Normalisht më shumë po sjell kosto për vetë sistemin. Pra, edhe për sistemin ton plural, por edhe për sistemin e drejtësisë në këtë aspekt, për faktin që nuk ka asnjë logjik, as juridike, as procedurale, as politike, forma dhe mënyra si ndiqet. Për faktin që ka një lloj standardit, sparit gjithë deputetët e Komitetit të Shqipërisë e kanë një imunitet që i mbron ato nga sulmet politike, pra jo nga drejtësia. Dhe kjo është arsyeja që janë shumë vende të tjera perëndimore që e kanë këtë lloj standardit, që gjatë historisë plurale të demokracisë ka rezultuar shpesh herë që politikanë të cilët janë dënuar nga tërësia politike dhe me vonë kanë marrë papajsinë, ju ka kushtuar rënë atyre dhe standardeve të demokracisë funksionale në disa vende, dhe kjo u vendosi një lloj standardi që sidomos për politikanët e opozitës, kjo është një moroje pakalueshme në sensin politik. Ndërkohë, zoti Ndoka, me sa duket zoti Berisha po shkon drejt izolimit në shtëpi. Çfarë ndodh me opozitën me aksionin e saj në këto kushte? Po pra, kjo është akoma dhe me rënd, për faktin që ndaj zotit Berisha, sot akoma nuk ka një akuz dhe të izolosh lidin e opozitës me këto masa represive, kjo dëmton një vetën përqesin, po dëmton besëshmërin, dëmton standartin e vetë spak. Zotit Berisha mund të jetoj i lirë, pa diskutim që do t'i përgjigjej në çdo rrethan drejtësisë dhe spakut, dhe do zhvillon dhe aktivitetin e ti politik është lideri i opozitës. Pra, pikrisht, merë një dimension këtë tjetër, kur ti e godet lidin e opozitës, pa prova dhe fakte. Ndërkohë, zotin Ndoka, juve si aleat, ju kemi parë, le të themi, pak të distancuar nga kjo që pëndodhë me zotin Berisha, dhe risjel në vëmëndje propozimi për një konfederatës djathës pak ditë më parë, pak kohë më parë në fakt. Juve, si do të zhvilloni këtë ide politike në kushtet kur? Partia Demokratike është e copëzuar, është e përçarë, kur Berisha me shumë gjasa do tjetë në shtëpi, kur zoti Basha nga krau tjetër nuk ka thuaj se fare komunikim me juve, e kështu më radhë. Roland, opozita është institucion, pra është përtej emrave, përtej partive të veçanta politike, është shumë rëndësishme që opozita të organizohet, pra për fatin e mirë përgjejmë rrugë, mënyrat, edhe me këto pengesat që janë përpara, janë disa gjëra që t'japin motiv, t'japin kaos, edhe nëse zoti Berisha do t'izolohet pra nga pjesa politikës, kjo është një kaos më shumë për opozitën. Nuk e dëmton opozitën një gjë e tillë, për kundërshtim vendos disa standarde që ato parti që ndjejnë veten që janë në opozitë, me këtë qeverisje dhe me kryeministin Rama mund të grupohen dhe mund bëhet një opozitë akoma më ballore përballë këtij pushtetit, akoma më agresive ndaj pushtetit zotit Rama, thoni ju. Ndërkohë, një pyetje e fundit të zotit Ndoka, shkurt ju lutem sepse nuk kemi shumë kohë. Spaku ka krijuar shumë pakënaqësi këto ditë sigurisht në gjirin e opozitës për shkak të asaj që po ndodh me zotin Berisha apo edhe me atë që po ndodh dhe do të ndodh me zotin Meta dhe zonjën Kryemadhi. Megjithatë, nga krau tjetër kemi ministra, ish-ministra, njerëz shumë të lartë të pushtetit, të cilët janë në lupën e Spakut. Ju si shikoni këtë lëvizje, këtë goditje të drejtësisë? Po diskutim që dhe këtu ka pas një standard të dyfishtë, ndryshë sillet me standardet të pjesa e majorancës dhe ndryshë nga pjesa opozitës. Pra, nga opozita të mtojt, pa akuzat, kërjojnë mikullajt, kërjojnë një lejë rëgjit, edhe kjo është e dëmshëm shumë, se sot kemi Lulzim Bashën ka për pen nga Edi Rama me dosjen e financimit rusë, kemi zotin Berisha që pretendohet izolimi i tij pa provë dhe pas një lloj fakti tash me një lloj rrugje. Kemi ish presidentin Meta që ka një vit e sa që gjitha mediat, gjitha portalet mbushen me thashë theme ndaj tij.
Pra, edhe e shkrujtari një partijë opozitare, kemi zotin me dyu që i hapet një qeshtje disa herë për ta majtër atë në presing. Kemi partijën e zotit Dule, qile e ka tash me kujtarin e bashkisë, se i marë se të ka për penge dhe nga policia pa u gjuhuar akoma, me gjithë se është votuar e sekretar bashkijet. Pra, për të bënë një pikë mbi? Kjo është një goditje, është një goditje frontale e drejtuesve të opozitës. Pra, jo vetëm nga zoti Berisha, por disa kujtarve të partive parlamentare që janë pjesë e kësaj opozite. Mirë. Dhe kjo padyshim që ka krijuar një frymë mbytëse për realitetin e politikës para dhe për opozitën në veçanti. Mirë, zoti Ndoka, faleminderit shumë për komentet tuaja. Në si, faleminderit.